lajmërimin e rëndësishëm se ka mbetur edhe 10 ditë nga kampionati europian që do zhvillohet nga data 14 qershor deri në finalen e madhe me 14 korrik, do keni mundësinë për të parë çdo ndeshje ekskluzivisht live në televizionin kombëtar Klan. E këtë vit kemi më shumë një arsye për të festuar, për të brohuritur pasi kemi përfaqësimin e djemve tan kuqezin në Gjermani. Kështu që do festojmë dhe do përjetojmë emocione të forta çdo ditë së bashku për një muaj rresht. Ju dini një ëndër, një kombëtare, një ekran vetëm në televizionin kombëtar Klan. Tani është momenti për t'ju njohur më gjërësisht me përmbajtjen. Çfarë kemi për sot? Jemi me dy recetat nga zonja Vjollca. Spinaq i skuqur me vezë në salcë beshameli. Receta e dytë, gnocchi me domate të freskëta. Ndërkohë në orën e dytë programit kemi si temë shëndeti mendor, pse burrat përjetojnë ankth më shumë se gratë. Nuk po zbuloj më shumë temën pasi jemi referuar një studimi të huaj që thuhet burrat përjetojnë më shumë ankth se gratë. Diskutojmë edhe për vendin tonë, në fakt dhe pse thuaj që burrat kanë dalë në këtë konkluzion se shpesh duket sikur gratë përjetojnë më shumë gjëra dhe situatat, por jashtë në vende ndryshme të botës rezulton ndryshe. Të këtë temë do e ndaj me katër të ftuarit tan, ndërkohë në këtë moment shkojmë njëherë tek zonja Vjollca. Shumë mirë jam, mirë. Boj, shefi. Ka fillu qik vapa, dyshohet, nëse vazhdojnë këshu, fillon. Mua po bje keshme. E më bje u mori. Se fillon vapa dhe unë së kërës jam në shumë sinkron me kohën. Jam vishë shumë trash në doke të sot. Jo, po më gjesi... Se sa erda më thanë, linda, ku shkon t'i kështu me këtë veshjen? Jo, më gjesi shi freskët, s'ka problem. Mua po qenë më nga deri këtu shumë. Mirë, në regull jam. Faleminderit. Edhe kjo që ka shumë e bukur me këto qëndismat, me këto. Rofsh, faleminderit. Shumë e bukur ti gëzosh. Do ham sot? Po, pa tjetër. Si të duk ndeshja me dje, se do ham, kam kohë ta bëj dhe këtë. Më falë, po si këtë të them si nuk e kam djekur. Ja. Të regojme sinqert. Unë ndoqa me i ku gori parë, në fakt. Kam që në Lvizja. Tani ajo skuadra për balë, ishte pak limonat, po. Nejse, futbolistët ta nuk e lëshuan topin për asë një moment. Sa mirë, na bën krenar. Do bën shumë pak kra topi në këmbët e tyre. Po për një muaj rresht do kemi mundësim për të parë çdo ndeshje live në televizionin Klan dhe do kemi mundësim për të parë dhe përfaqësimin e djemve tan kuqezin në kampionatin europian. Kështu që do kemi shumë arsye për të festuar dhe për të gëzuar edhe për të provuar emocionet garën e fortë që dhuron futbolli. Në këtë rast i meritojmë emocionet, pa, po. Tani do bëjmë sot një burani se mund të ngatërrohet, por do të bëjmë një recetë shumë thjesht, mbaron shumë shpejt, është shumë e shijshme, hahet shumë e çapa. Do të bëjmë spinaq të skuqur me vezë në salcë beshamel. Jo shumë salcë, po do ta shikoni ju hap mbas hapi. Fillimisht do të shkrim këtu një çik gjalp. Ja, edhe një tjetër. Pa. Kaq. Gjalp më sutrëm, ju se unë kam gjalpin në tasë dhe e nxjerë ashtu si që është. Tu kemi vendosur një tenxhere që nga fundi i pjesës së dytë, do fillojmë të angërohen pak, se na duhet për njokit. Këtu kemi spinaq, pra gjalp, kemi dy lukë miel, po jo ashtu me majë, 350 ml qumësh, kri piper armoskat, vezë dhe pak qep të njoma, këshu të njoma qep pramerore, për t'i grirë në fund fare në basim baron receta. Mua më duke të shishme, tani ju shikoni, bëni. Dhe provojmë të gjithë në shtëpi, se janë receta të thjeshta, shumë të mira, ekonomike mbi të gjitha, se të gjitha ambisat kujdesin shumë dhe nga ana ekonomike që mos të shpenzojnë shumë kur bëjnë pazaret dhe të zgjedhin gjëra, pra produkte të shëndetshme. Në perimet nuk na mungojnë, sidomos në stinën e pranverës, po ashtu në stinën e verës.
nga Vjollca dje ishim me horoskopin. Po. Pasi mbaroi horoskopi me Krisantin, po lexoja një kuriozitet nga këto horoskopit, siç janë për shembull sa kohë duhet shenjave të horoskopit për të marrë veten nga një ndarje. Po. Edhe do. Mua nuk më interesojnë më këto, po hën pa na thuaj një na zero rizë. Ja, pak edhe djem se duan të përfshihen besoj edhe këta. Kur bëjmë kështu pyetje, kështu testet janë të parët, ë, apo jo Fatjon? Po merru vesh një herë kështu shenjat e horoskopit. Po. Fatjon, çfarë shenjë horoskopi je? Po. Çaj se? Luan. Ah, Luan. Arbër? Luan. Ka ascendentin tim. Binjak? Dan? Çfarë shenjë horoskopi je? Bricjak? Ah, Bricjak. Virgjëresha. Unë do të marr gjitha me radhë, do mërzitni, apo të kalojmë direkt te shenjat e horoskopit që kemi. Ta hedhun një herë kështu me horoskopin tim, pastaj. Patjetër. Unë do të hedh hudrat se këto gocat se din radhën e punës në një herë. Dhe tani, derisa hudrat të fillojnë të cingërojnë, do të thonë një minutë nga momenti të cingërimit, jo të japim gjyrë, do të hedh spinaqin. Dhe mendoj që deri atëherë ti ke mbaruar, unë do jem duke përzier spinaq. Vazhdo. Fillojmë pak me Luanin. S'po i marr gjitha shenjat me radhë, thamë se këto që kemi këtu. Atëherë, Luani, si e përjeton një ndarje? Luanit njëjnë se janë pak krenarë. Luanët thonë, askush nuk ndahet me Luanin. Si me ndonë ti, Fatjon? Vetë besimin shumë të lartë, më pëlqen. Shkojmë të këvirgjëresha. Mosë të rej me një, ndahet, ndahet. Ska shanse, thotë Fatjoni. Mirë. Një vit për të analizuar gjithë situatën. Të ndodhë kështu? Kur që ishte kjo? Virgjëresha. Virgjëresha, pa. Jemi me binjakët, a, binjakët, sa kolaje kalojnë zonja Vjollca. Ka gocë në binjakë. Vetëm një sekundë përjetojnë, po, vetëm një sekundë vuajnë ata, kaqë, shumë, sa kishë. Kemi dhe shefën. Kemi dhe shefën binjakë. Jo shefën, shefën. Shefën, shefën pra. Pra. Shkojmë pak të ka krepi zonja Vjollca? Po ke unë, pa njërë. Akrepi, asë mos e mundot të ngatrohesh me akrepin. Kjo është e vërtet. Se do t'i është ti që nuk do t'a ka përcesh ndarjen. Më vjen keq. Jo, kujto që largot nga akrepi. Se akrepi ka siguruar. Nise. Ndahen, po pasaj fillojnë e ullërinë. Ti është garant për këtë. Shkojmë pak të peshqit, të peshqit. Ja, e din arbëri, dhe sa gjenë dashurin në radhës. Kaq, s'ka më vuajtje. Mos haropa ndo një shenjë unë këtu, Bricjapin. Bricjapi, më vjen keq, një vit dan, do vuash një vit. Ashtu të është dukur ty, ba, e të sta. Të pysim pak dhe nga regjia, qëfar shenja horoskopi kemi? Kemi Kevin që një sekundë, dhe morën vesh që është regjizori programit tonë që është në shenjë binjakut. Skendri dhe Çeku. Bravo, edhe Kevi binjakës? To. Më bëhet shenjë. E ka zgjidhur të punë, një sekundë, ka që të mbaroj. Iku. Normal. Dashi, ndoshta një javë. Skendri? Një javë, zonja Vjollca. Dashi? Po, shumë e vërtet, thot Skendri. E pasa kaluar me një javë, sa rehat. Po, Çeku, qëfar shë një horoskopi? Jo më pak se 3 vjetë, Çeku, më vjen keqë. Astrologjia në ndihmon të orientohemi, edhe ne prandaj bëjmë parashikimin çdo javë që të kemi disa pika si të na shkoj dita, si na shkoj java, muaj, etj. Shumë bukur. Stop me horoskopin. E mbylla unë. Spinaqi uskuq, domethënë e uli volumin. Tani bëjmë një gropus këtu në mes. Hedhim dhe pak fare gjalp. Dhe do të hedhim miellin.
dy lug miell tham, po jo kshu nga ato lugët me maj, të mbushura, po jo me maj. Pra, një, edhe një tjetër, dy. Miellola. Miellora, pola për çdo përdorim. Ky duhet të jetë në dollapet në çdo shtëpi. Ka një sukses të garantuar për çdo recetë që do të bëni. Nuk do të zhgënjeheni asnjëherë, më besoni për këtë. Çika të Katerinës. Po. Miellin sa të marri kështu pak lagështir, po nga yndyra, jo nga urdhëra. Pjesa e ujit. Do sillim dhe recetën për pak. Të shikojmë të gjithë përbërësit ja, një nga një. Tani të hedhim qumshin. E marrim dhe recetën. Tani hedhim këtu qumshin. Pra, 2 lug miell dhe 350 ml qumësh. Jo shumë të hollë. E trazojmë vazhdimisht tani, shiko, tani është sasia e lëngshme, deri sa kjo të marri një konsistencë të plot dhe të duket tamam si një salcë e bardhë. E rrisim temperaturën, mund të shohësh recetën tani. Po. Sjellim përbërësit për recetën e parë për sot, spinaqi skuqur me vezë në salcë beshameli. Atëherë, për të përgatitur këtë recet, na duhen 500 gram spinaq, 20 gram gjalp, 3 thelpinj hudhër, 2 lugë gjelle miell ola, 350 ml qumsht, 6 vezë, krip, piper të zi, arë moskat, 2 qep të njoma bishtat. Këto janë përbërësit, faleminderit shumë, sa të mirë që janë, zonja Vjollca. Me ovacione, jam shumë me fat, e privilegjuar ndihem. Po, ju falenderoj. E trazojmë deri sa të marri valë, se qumshi ishte i ftohtë. Këto janë hudhrat, ha? Se mos mendoni se është mielli. Duhet të jetë tu një salsa e plot, thash. Ja. Është momenti tani të hedhim qik krip, piper të zi dhe arë në skat. Pak krip, piper të zi, e ullim temperaturën, dhe pak arë në skat. E përzjejmë dhe fix erdhëm aty ku duam. E lëm dhe pak. Do të vendosim në furë, të lutem qik letrën e aluminit. Pa. Që të mbledh do rezat. Letrën e aluminit nga Fino. Që ka një gam të gjërë produktesh. Letrën e aluminit. Dhe vezët o vital. Në ka ardhë furnizimi sot. Vezë të freskëta. Papa. Bëjmë një gropës këtu. Të të ndimoj unë me... Me që, pa. Një në mes. Ja dhe dreka për bëhet gati. Këtu. Ish
që një zgjidhje shumë e mirë si çfarë ju mund të përgatisni në shtëpinë tuaj. Recetë shumë e thjeshtë, për pak minuta ju e bëni gati. Po, zonja Vjollca? Një qëtë. Sa 5? Hajtë a bëjmë një 6. Jo, me 5 do t'ale. 5. Në regullë, shumë mirë, me 5 vez. Tani, do t'hedhim pak fare kripë, tek se cilë. Edhe pak piperë. Shumë fare pak, nuk ka nevoj për ndyrë, por shumë pak, vaj ulliri. Dhe ta vendosim në furë, në temperaturën 200 gradë, në varet se sa i doni vezët ju, mund t'i lini 10 minuta, 15, e nëse i doni shumë të pjekura, edhe 20 minuta. Shumë mirë. Shtu që, për mua sa të bëhet, të mbulohet pjesa e kuqe me një si mbulejs të barë, do t'ishtë mjaftushëm. Për dikë tjetër që i do më të pjekura, mund t'a lëj më shumë. Fura do t'jetë e parangrohur. Ja, e lëm këtu sa të fluskoj pak. Dorezat me që i kemi këshu e ullim. E mbyllëm. Na ndimon letra aluminit fino. Edhe për të ruajtur dorezat që mos të na digjen. Temperatura 200 gradë dhe drejtë në furë. Shumë mirë. Ja. Shohim. Ta ullë temperaturën. Unë po e lëj 20, se të pysë të vajzat se e duan, po mund t'i heqë edhe më përpara. Ja, 20 minuta në 200 gradë. Kjo ishte receta e parë. Mendoj që është shumë e thjeshtë. Mund të bëhen dhe në porcionit veçanta të ato tavat e dhejut që kemi ne. Si pas dëshirës. Në qofë se janë dy veta në familje, i ndajnë dhe se cili ka të vetën, po dhe 4 në tavat më të vogla. Se këto që kemi ne janë qikësi të më dha. Ja, në pjatët të tila, në tavat të tila keramik, po. Bëhet shumë mirë. Nuk i mbush një plot, deri ke mesin, një vez në mes. Për në një të rritur, mund të bëhen dhe me dy kokra vez, shkëllqyshëm. Të lumë shënduar, zonja Vjollca. Shumë falim deri. Presim rezultate. Si do vezët? Unë i dua pak të bëra mirë. Të pjekura. Të pjekura mirë. Do t'i lëmë 20 minuta. 20 minuta. Po do ke mundësim për ta parë deri në fund të pjesë dytë të programit. Pa tjetër, pa tjetër. Në fund fare, pastaj, kur do t'a servirim, do t'i grim qik qep kështu të rthorazi, qep të njoma dhe t'i vëjmë në si përpache. Shumë. Si në vënd të majdanozit, fjela vjen. Shumë mirë. Kaq. Një recetë fantastike. Po, shumë e shishme. Shumë e shishme. Arbri për në ndihmon tani me përbërsit e recetës së dytë, ja të ki kemi. Po. Që janë njoki, bërzilok, domate qërshi, në qik djath grana padana, hudhër, dhe një gjysëm qepe, do mundë cish një qep të vogël fare. Darin shumë të shishme, pa shumë e salës, të trashat, mira, mua më përqenë shumë për vetë. Shumë mirë, do kemi mundësim për pak minuta për ta parë live të gjithë recetën. E nëzëjim tani ujnë këtu, ta vëmë gati? Ja, e ngrojmë që kur të hymë të jetë evaluar. Imi gajtë tani për të kaluar në publicitet. Ka një shkëpullu të shkurë të publicitare për të rykëtyrë me pas me recetën e dytë, publicitet. Dhe ja të kemi sëri së bashku me zonjën Vjollca duke njësë recetën e dytë për sotë. Po, që do të bëjmë njoki me domate qërshi, domate të fresta, dhe borzilok, një gjysëm qepe. Qepa që kisha unë ishte më e vogër se një qepë mesatare. Dhe më e madhe se një qepë e vogër, gjetëni. Këtu, do të hedhim vaj ulliri.
do të aromatizojmë vajin me një thelpi hudhër. Dhe me njëherë do të hedhim qepën. Do t'i kaurdisim së bashku, do më ndihmoj Linda për këtë punë, se unë do bëj gati domatet. Patjetër. Sa të cingëroje. Ja dhe qepën e kemi gati. Domatet, tani kjo është e madhe, ta pres në katërsh. Oh. Janë shumë të freskëta. Kjo është e vogël në dysh. Është një recetë shumë e shijshme. Edhe kemi thënë do t'i bëjmë një ditë njoki të freskëta këtu, po do t'i bëjmë në pjesën e parë. Dhe atë ditë i bie që të bëjmë vetëm njoki, që t'i bëjmë gati vetë. Se është recetë më e thjeshtë s'ka. Patate të zjera, një vezë, edhe pak fare mirë. Ja. Trazojnë qik. Ndërkohë kemi edhe recetën e parë që po piqet, po bëhet gati. I hedhim një sy. Një sy dhe Linda sheh se sa të pjekura i do vezët. Janë limon arbri. Pak do të afrohem vetë zonja Vilsa se nuk po shikoj qartë, që të shikoj vezët. Besoj edhe për pak minuta, 2-3. Sa minuta kanë kaluar? Do më thëmë po. Kanë kaluar nga momenti që kemi vendosur ne 13 minuta. Atër e lori 15 edhe jenë regu. Shumë mirë. Shumë bukur. Tani hedhim qepën këtu. Pra, hudra jo të marrë në gjyrë. Ja e qepën. Dhe sa qepa të ulli volumi, ne do të hedhim domatet. I lëmë domatet, më ka vënë atë aparatin e të po, edhe. Të rëndon, të peshon të e për partja. Mikën për parë të më rapështë. Ja. E lëmë kështu. Do të hedhim domatet dhe domatet së bashku me qepën, do t'i lëmë që të gatuar një qikë për 10 minuta. Duke i parë herë mas herë që mos të na thahet, po këtu të ketë pak lëngë. E ulim pak temperaturën, se nuk dua që t'i vendos njokit që tani, për arsye se njokit për 3-4 minuta dalin si përfaqe. Atëhere e kuptojmë që njokit janë gatuar. Kur i hedhim shkojnë në fund, i hedhim dhe pak kri, dhe gjatë zjerjes fillojnë një nga një dalin si përfaqe. Atëhere duhet i heqim. Qipa është gati, po t'alëm edhe një qik nga merë në gjyrë. Tani, hedhim domatet. I lëmë kështu të gatuar në temperaturë mesatare, duke vendosur edhe disa gjethe borziloku. Hedhim pak krip, pak piper, me zi për më nëzirë dhe i piperi, e bluam gjatë kohës që ishte pushim, dhe në temperaturë mesatare ne i vendosim tani kapakun. E lëmë që të gatuhet, duke e parë herë mas herë dhe nëse ka nevojë, ne mund të hedhim pastaj një qikja nga një lugë ujë. Vëre kapakun? Po.
E lëmë këtu që të gatuhen. Shumë. Mund të sillim dhe recetën e dytë në këtë momente. Po. Se jemi gati. Për të parë gjithë përbërësit, se çfarë kemi na duhet për të përgatitur gnocchi me domatet të fresta. Atëherë, na duhen 500 gram gnocchi, 15 domate qërshi, një thelpi hudhër, bërzilok i freskët 4-5 gjethe, gjysëm qepe, djath pekeroni të grirë, pekorini ndjes, vaj ulliri, krip dhe piper të zi. Këto janë përbërësit për këtë recetë që po përgatit Zonja Vjolca, një recetë shumë lehtë dhe me pak përbërës, mund të themi. Unë kam hallin e vezëve, se për mua janë bërë ato, shi për vetën tonë dhe tani? E shikojmë së bashku me arbëri, në ndihmon. Zonja Vjolca duke fantastike. Mund t'i nxjerrësh? Po. Shumë mirë. Presim qepën hollë, kështu në mënyrë të pjerët. Mendoj që është mjaftueshëm kaq. Ja. Pastaj pjek shumë për mua, bën vërja. Dakord sot, se do t'i haj vetë për ndaj. Do i shikojmë bashkë me gjithë stafin këtu, drekën nga Zonja Vjolca. Si me do një regjia, janë të pjekura shumë, apo është në regullë? I heqim këto letrat. Të ndimoj. Po, hedhim në fund dhe pak bishta qepës të freskëta. Dhe gjithë shka është gati. Pastaj, nëse ju doni të pasëroni akoma dhe akoma, po me që unë do hedhë këtu djathë pekorini, nuk hodha djathë këtu, po të doni, edhe mund të hidhni. Unë e lashtë thjeshtë fare. Dhe për mua ashtu është shumë e shishme. Ka që ishte. Ka që ishte receta e parë. Po, japim dhe një të trazuar kësaj. Dhe, shohim si është gjëndja. Shumë mirë. Bravo. Hedhim tani këtu gnocchit. E rrisim temperaturën. Hedhim pak krip. Hedhim dhe gnocchit këtu. I trazojmë. Dhe do të shohim që për pak minuta, për 3 minuta, maksimumi 4, ato do të në gjitë në sipërfaqe, kjo është majtë këshu qepë. E shohim këtu që salsa në është tharë, hedhim pak këshu ujë, që temperatura është mesatare, këtu hodhëm krypë, po, edhe piper, ja. Do tjetë këshu, të kek një qik salcë, që në momentin që unë do të hedhë djathin, ajo të marrë një shije absolutisht mrekullueshme dhe pamje gjithashtu. Ja, regulojmë edhe sobën. Dhe kemi të pra me recetën e dytë, një recetë shumë mirë që vjen e përgatitur nga Zonja Vjolca. Dhe për pak minuta do kemi mundësin për të ju dhënë lajmin e mirë për multi-cooker LED Premium që vjen me çmimin ofertë prej 9500 lekë të reja. Ju dini tashmoj që e kemi testuar edhe në programin tonë me recetat nga më të ndryshmet dhe mund të aboni tuajnë për mes faqes e Instagramit Interesante Albania, po ashtu numër në telefonit 069-944-24-25. Është një të nxjerrë që mund të përdorni për një sër gatimesh dhe vjen me një manual për dorimi, është shumë e thjesht për të pastruar, ka një sasi për 6 litrash që mund të përgatis në ushimet nga më të ndryshmet, por edhe për ofertën që ju mund të përfitoni, ja vlen me gjithë gamën e gjërëve të produkteve që ju mund të përgatisni në shtëpin tuaj. Multi-cooker LED Premium vjen me çmimin ofertë prej 9500 lek të reja. Dhe këthemi tek... është falë, së unë ka marë 120.000 lek ata. Ja, Interesante Albania ka menduar për gjitha mbisat që t'ju vi në ndim. Shmimi është shumë i arsyshëm.
Gjeni gjithmonë na vjen me kështu surprizash. Po. Ja, nuk i lëm të thahen. Shiko, filluan tani të dalin në sipërfaqe. Njokit e para. Marim një sit, shiko, edhe pak, edhe për një minutë unë përfundoj këtu. Gjithmonë dora këshu lartë. Qa kap këtu lartë? Mund të vendosim këshu poshtë, vetëm nëse do t'i trazojmë. Ja. Shife. Mund të marim një pjatë të komoditës nga ato të bardha që janë pak të thella. Znjevjellca këto? Po. Pjata që do i shërbejmë. Dukën shumë të mira, të lushin duart. Ka ma? Ka. Pak të fundit, mëse duket. Ska më mbaruan. Shumë mirë, një sekundë. Ja. Atëherë unë do të hedh këtu dhe djath, 2-3 luk djath, pekorini, do t'i trazoj, dhe me ndo se gjëbëhet këtu tani, shife si merë salsa, një trajt kremoze, e fikim, dhe janë gati për tu shërbyer, duke i vendosur për sërin si përfaqin, qik borzilok të prerë, me duar, ja kjo është. Dhe një vjotë të duken të mrekullushme, fantastike. Ska nga jam banjë, ska në si tjetë në dryshe. Në mezi presim të shijojmë. Po. Ja dhe dreka u bë. Fik maj qik të, Linda. Po. Tani, arbit ma bësh foton këshu se në nëzihen këta borzilokët nga temperatura. Arbit si profesionin zonja Vjolca. I qanë dhe fotot. Në fakt, do më pëlqente që edhe këta ta kisha servirur në pjatë, po vazhdo t'i se e nëzirë për foto atë. Vazhdo, s'ka problem. Ske për të nga të këndë, nga thua është në i gjithë bukur. Arbri Zonja Vjolca ka gjithmonë dëshirë për të provuar, për të shijuar i pari gatimet e tua. Jo, sot mos më nga cmo, këtu mërë shio këtu. Të lutëm shumë, Arbër. Kur shka paku, ja këtu. I largova unë. Arbri në punë, në krytë dëtyrës. Po lexojmë në studim, Zonja Vjolca. Po. Sa orë në ditë pëshilohet për të punuar si pas ekspertve. Pra, një pyetësor, doktor Skerdi të përshëndesim. Po? Një studim që thuhet, pra se shpigon sa orë në ditë kemi nevoj për të punuar, të pysim pak operatorët tanë, sa orë në ditë punojnë që të shikojmë edhe si të balancojmë, pra të shikojmë anën edhe që farë thot studimi dhe sa punojnë shqiptarët. Ne kemi disa përfaqësues këtu. Atëherë 6 orë po them unë dhe pastaj më thoni dhe orët tuaj të punës. 6 orë ulur, 5 orë 10 minuta qëndrim në këmbë. Këshillohet për të punuar. Sa punoni ju, Dian? Tuna, Dean, sa orë në ditë punon?
sa orë në ditë punon Dan? 8. 8. Ulur Dan? Ulur? Se në këtë moment je ulur. Ha? Për momentin i ulur jam, po. Po ti Arbër sa orë në ditë punon? Arbi po, sa i ka më të lodhshme, se ka dhe kamerë dorë. Po, dhe... në ndjek ne, ja, edhe për të bërë fotot, zonja Vjolca. Po. Në ndëron. Po, gjithë Arbët këshu janë. Po, ashtu. Quna Floris e mine në gjuhë ndryshe. Po, sa orë gjumë bëni, e keni, e matë një kohën, mendoj, flini mjaftushëm, aqë sa duhet, se 8 orë është mjaftushëm për të fjetur. Arbër sa orë gjumë flenë zakonisht? Je mirë me gjumin? Sa orë? 2 orë, 3 orë? Arbi fleshon pak. Ka qef jetë në natës, Arbri. Dean? Në humbi pytjen. Ku kam fationin sa i është i shkath dhe gati për çdo pytje? Apo kalim nga regjia? Regjia më ndihmon? Kevin, sa orë në ditë punon? Po pyet shefen, po pyet Ndele. Thua... A, sa me fat 3 orë, bravo Kevin. Ta marrë vesh ndërmarja 3 orë, regjizori, shumë mirë. Ju mbajnë mirë, ju mbajnë mirë, me fat. Keni punuar për këtë ditë? 3 orë, 4 orë, 5 orë? Ja të... Për pak minuta, do kemi mundësin për të zhvilluar një temë, sa i përket ankthit. Si pas një studimi, jashtë, ju në Shqipëri do diskutojmë me psikologen, burrat përjetojnë më shumë ankth se gratë. Zonja Vjolca, si mendon ti? Në Shqipëri si... E kam prej rehatis, burrat. Prej rehatis përjetojnë ankth? Po. Më shumë se gratë? Po. Gratë janë në çdo moment në... Jo në luft, po në shërbim të familjes. Kurse burrat bëjnë një punë shteti, ose punë private, dhe nuk kanë aqë ngarkesa kanë... Në fakt, unë do përmend pak doktor Skerdin, që e kemi pas pak në bised, po flisja në telefon me të dhe po i të rëgoja për temën. E di tha pse përjetojmë me angë, tha ne, e burrat, se na bëni ju gratë, tha të përjetojmë. Po si, gratë i kanë gjitha. Gratë i kanë gjithaj, në? Unë jo më largë se sot, isha diku, dhe fonia e telefonit ishe shumë e largë, dhe dëgjoja bashkëshortin që i thoshte kësaj vajzës re. Këtu në punë kene. Po, mi kështë bërë gjitha gati, po kari kursi nuk ma kështë vënë në çantë. Tani ajo, unë e di që ka 2 kalamaj, bënë 2 fëmijë gati, i qonë kopë që në qerë dhe ku i qonë, po dhe kari kursi në e burin, buri vetëm celunari këtë. Kemi përgdhelir pak më shumë se duhet, burat. Shu që... Kemi, s'po them lastuar, po përgdhelir. Tani, se cila e di pjesë në vetë, shu që... Po të rëgojmi të shkasta, të rëgojmi zgjuar, mos në marrin kalan nga brënda, zonja Vjolca. Për pak, do kalojmë tek ora 2 të programit, tek bisede pra që kemi për sot. Më kështë në gjithë tjetër të bukur. Po, kemi në gjithë tjetër të bukur. Po thra sa gjiden. Me pak vënes, po, me minuta shtes jemi. Hajde, thira gjiden. Qeku na, për pak muzik më qeku, pak muzik bukur, qëfar dole muzike që ti donë. Thank you.
Kujdes, Agida. Kujdes atë që ke në dorë. Zënja Vjolca, së është një ditë shumë rëndësishme për ne gjithë si staf. Po. Ah, sa bukur, presim Agiden. Hajde, Agida, hajde, se ty pëtë prisnim. Me minuta shtes ishim. Sot ka ditë lindje në shefja jonë. Hajtë shoni, atë e shoni. Do në vishë shefja këto apo jo, zë një Antela. Hajtë të të ftojmë. To you, happy birthday to you. Këtu, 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 poshë, maj madhe. Antela, të lutem tani. Happy birthday to you. Shumë urime për ty, shumë urime. Dua të festoj ditë lindjes, dua të festoj ditë lindjes. Po nuk mund të kalojmë pa festuar. Mendoj dëshiren. O, sa bukur, edhe ishim vjetë të lumtura dhe jemi shumë me faqe që të kemi. Edhe jeni një grua zonjë, fantastike, mrekullueshme, që të kemi shumë gjanë, na ka bërë punën më të letë, më të thjeshtë. Po, kjo është e vërtetë. Dhe gjithë ky program është patjetër firma, puna e pa diskutueshme e zonjës Antela. Hajde këtu sutur përua fare, po hajde, hajde. Hajde, edhe buqeten me lule. Hajde, shpejt arber një foto. E kemi nga gjithë stafi dhe Katerina të uronë, se nuk mund t'ishte një foto të gjithë bashku. E në fakt, sot kanë ditë një dy shefet e mija. Shefja këtë puna dhe shefja mama ime. Që, po? Shefja shumit, edhe një qindë. Euro edhe një qindë bitë të lumë të ra. Edhe përqafoj shumë, se kemi përqafime të ralla, se është pak nga të shefet e repta, por nga ka dëruar gjithit e ndashuri, mua, motra vetëmia, gjithë familjës time, dhe jam një njës për gjithka ka bërë për ne. Mami të dua shumë, edhe të mamin... Ke bërë një gosë fantastike! Po, shumë mirë, këto ishim për mamin. Tani në i gjë për shefet? Shefet, unë i tash, të gjitha. Falemderit shumë. Këtu e mbyllim. Prandaj zgjatë ma të kolazhin muzikor. Tani tortën nuk e kam bërë unë, po do ta ham bashk. Ta ham bashk, të gjithë së bashku. Bashk miropafshim, ju urojmë shëndet. Bashk miropafshim, deri në orën e dytë programit, për pak minuta jemi sërish bashk me të ftuarit tanë, me temën që kemi për diskutuar për sot, pra flasim për ankthin që përjetojnë burrat. Shkojmë në publicitet. Flasim sot për një temë, për një temë të rëndësishëm, do flasim për ankthin tek burrat. I referojmë një studimi, qershori është muaj i ndërgjegjësimit për shëndetin mendor të meshkujve, ku sipas një studimi, 1 në 10 burra përjeton depresion ose ankth, duke i referuar edhe më shumë se sa gratë. Ndajmë këtë temë me doktor Skerdi Farin, me Almide Gjaferin, psikologe, me Artion Baka, influencer, Danila Çobani, mirë se vini. Kemi një panel të këndshëm që do bisedojmë sot për këtë temë. E do të njësja para me doktorin, se e thashtë dhe të guzhina në fakt, doktor, ku folëm për temën në telefon, më the përjetojnë ankth më shumë se gratë, si janë gratë ato që i provokojnë, apo u ashtojnë gjëndin e ankthit. Apo ishte thjesht për humor në telefon, se nuk ndoj që më gjatë bisedën. U a marin shpirtin të shkretëve. U a marin shpirtin. Ska ngell më burë në këmë, përshë. Po, ka ndryshuar shumë kohët për vendimin tim. Ka ndryshuar kohët edhe njerëzit nuk janë më ata që kanë qënë dikur, të cilët kënaqëshën e pak e pranonin jetën më kolaj si që ka qënë, me vuajtjet, sepse vuajtjet dhe sakrificat e forcojnë njerëjun, e kalitin njerëjun. Dhe kur dikush është duke vuajtur, punon fort, punon tokë, nuk punon në kompjuter. Ka 7-8 fëmi, si e gjyshim që kishtë 8 fëmi. Nuk ka një ose s'ka farë dhe ka frikë të bëj një fëmi. Nuk ka buk të haj dhe ka halet se si do t'i japi këtyre fëmive bukën të haj në darkë, vërthet. Si gjyshim djesë pas për sëri, sepse mi të regonë baba ime dhe kam njofur fort mirë atë. Kanë që kohë të tjera dhe nuk i binë të mëndja asë mashkullit dhe asë femrës që të
të mendonte ose të kalonte në depresion, nuk të linte koha që të kalonte në depresion apo të afusje vetes, si që po më thonë nga këto studimet. Sot, koha e cënë më shpejt, është më frenetike, ka më tepër impenjime, ka më tepër në thonë sa halle nga këto të voglet të cilat shpesh e sulmojnë atë njërinë si ajo mola që ha brënda në shpirt, ka më tepër informacione dhe njëriu mund të krahasoj vetën e vetë, gjendjen e vetë me shumë të tjerë, po jo vetëm atë komshiun të kati vetë apo të klajqe vetë, por konfrontohet, krahasohet me të gjithë botën, dhe janë të gjitha këto informacione që trurit e njëriu të i vinë nga të gjitha anët shumë shpejt, të cilët ndoshta e bëjnë edhe që ai të jetë më i dobët në përqasjen dhe përballjen me jetën. Doktor, 40% e meshkujve thosë studimi nuk kanë folur asnjëherë me dikë për shëndetin e tyre. A flasin burrat në Shqipëri me njëri tjetrin mbase edhe ndonjë mikesh, po themi mes miq. Ndonjëherë për shëndetin e tyre mendor, bie biseda në tavolinë që nuk jam mirë, jam shumë i ngarkuar, kam shumë stres, kam shumë mbase ankth. Nuk po flasin për gjëra pak më tej si pas të shenjat depresionit. Mua më lidh puna më tepër me femrat, për fatë mirë. Kështu që nuk kam patur fort rastin që të përballohem me halët të tila, por që... Besoj biseda edhe mes miqve, mes kolegve, pra, sikur rezervohen, mbahen, pra dhe studimi thonë që burrat nuk e tregojnë, ne mbajnë për vete gjitha të tresin, e mbajnë brënda garkesën, e mbyllin brënda vetes, sepse... Të pak në përmendimin tim, shëshëria sot ndoshtë të kërkon më tepër prej meshkujve se sa prej femrave. Edhe femrat sot janë më tepër kërkuse, jo vetëm ndaj vetë vetës, por dhe ndaj meshkujve. Dhe kjo i bën edhe meshkujt e gjorë që të ndihen një qik në trysni. Të gjorë, të shkret, të donë, nuk e ndihemi si pajtorë për që farë ju frojmë. Që ti konfortojnë nga pak, dhe thëmë të japi qik kuraj dhe i pëmbaj anën. Po, shiko, është një diçka të pak thëmë për perëndimin dhe për botën perëndimorë, për shire Shqipëria këtu që jetojmë në një epok vërtet me shumë fat. Ne ndoshta nuk e kuptojmë që jetojmë një epok me shumë fat. Bën 80 vjet tani që nuk ka luftra në Europë. Nuk ka luftra, nuk ka vuajtje, nuk ka pandemi, gjitha këto gjërat e tjera dhe kohët e... Ka pandemi, doktor. Sa kaluam një. Ti s'ke parë pandemi. Jam e sigur të kemi drejtë. Nuk e parë pandemi. Di cila ishte pandemi? Ajo e gripit spanjol, që filloj në dhjetor të 2000, më falë, të 1918 dhe përfundoj në shkurt të 1920. Dhe, se pas statistikave nuk i djetë sakt, po flitit, logaritet që kanë vdekur nga 20 dhe në 100 milion njerës. Kur lufta e parë botërore përfundoj në 18-ën, sa përfundoj lufta, filloj pandemija e gripit, dhe lufta shfarosi 9 milion njerës. Ajo është pandemi. Jo kjo që kaluam në e tani dhe më vinim maskerina dhe rrim që vërtet ka patur humbje njerësore të mdha, por që po t'i krahasosh vërtet me ato që kanë hequr... Ne bëjmë krahasimin edhe me... Në kohën e luftës, po në kohët vështira. Ne krahasimin me rritin që kemi jetuar më përpara dhe... Po pikërisht atë... Ma të që ndodhi. Jetojmë në kohët të ëmbla, jetojmë në kohët të mira. Dhe këto kohët e mira, dhe thënë, e brishtësojnë njeriun. Nuk e forcojnë. Kryojnë breza të butë. Kryojnë pra gra më të forta, burra më dobët, Anila? Unë me të rast? Unë me ndova që doktori do të trajtonte nga dalimet hormonale me disë meshkujve dhe femrave. Ose grave dhe burrave, më sakë se termi nuk është i duhur. Nuk e di se studimi kujt i referohet, kujt vëndi, kujt rethanave, kujt grup. Por duke marë të përditshmen, them që gratë e marin më pozitivisht në thonjza nga rkesën e stresit, sepse shkarkohen, gjenë ato bisedat midis njëra tjetrës, shoppingun, trajtimet e doktori. A jeshtë halë i shoppingu?
Sepse i bie më gjë burrët kryesisht. Atëre, jo, nuk e mendoj atë se di që gratë janë shumë më dhonjat dhe më shumë... Ka gra që punoj vetë, doktor. I kam dy gra në familje që... Atëre, po vëtë para, po vëtë para trajtimet estetike. Edhe kjo halësht. Vetë sakrifikohen, e japin më, marin më përgjegjësi mbi veten në momentin që kanë një ngarkesë stresi, nuk dorëzohen, ndërsa burrat po ti shikosh, ose po ta konstatosh, nuk e shfaqin stresin, ose e kamuflojnë mes vetes, nuk e flasin, nuk e paraqisin, nuk e ndajnë me të tjerët, por gjejnë mënyrat të tjera për të qënë më epërsiv dhe për të realizuar atë që tha doktori që duhet të përballojnë një jetë, duhet të marrin detyra më të shumë ta në jetë, të i bëhen më të sukseshëm. Kjo është pjesa e ngarkesës së stresit te meshkujt e pa shfaqur, tek burrat. Po çfarë mënyra të tjera zgjedhin për ta amortizuar, po themi, këtë ngarkesë? Nëse ne zgjedhim shoppingun, bisedat mes shoqërve, tani diku do dal apo jo? Apo grumbullohet pastaj dhe shkojmë në këto shifrat që ne jemi duke folur. Ne kemi varësi për të menaxhuar dhimbjen, për të menaxhuar depresionin, përdorin substanca, bien prej e alkoolit, konsumit të alkoolit. Domethënë dhe burrat kanë veset e tyre për të menaxhuar pastaj në mënyrë të pashëndetshme këtë lloj dhimbje që presioni shoqëror nuk ja lejon që ata ta shfaqin hapur. Burrat nuk është që zgjedhin të mos jenë emocional. Burrat mësojnë që në vegjëli që shoqëria nuk pranon që ata të jenë emocional, që ata të ulen mes tyre dhe të shprehin, është ndryshe të thuash jam i ngarkuar, kam një lloj ngarkese këto kohë, kam pak stres dhe ndryshe të thuash që kam humbur shijen e jetës, nuk më shijon më asgjë, emocionalisht ndjej shumë dhimbje. Është shumë e vështirë që burrat të ulen dhe të bisedojnë mes tyre për gjendjet emocionale, është praktikisht e papranueshme. Pastaj i mbivendosim kësaj dhe një presion që shoqëria bën, qoftë që nga burrat pritet që të fitojnë më shumë se sa gratë e tyre, nga burrat pritet që të mbajnë gjithë peshën e problemeve familjare sa i përket financave, po flasim për disa mite që shoqëria ka, do të thonë për disa pritshmëri ku burri është i fort nëse fiton më shumë se gruaja, ku burri është i fort nëse nuk është emocional, ku burri është i fort nëse nëse nuk përjeton asnjë lloj disbalance sa i përket shëndetit mendor, gjë që nuk është e vërtetë dhe i bën burrat të jenë pasaj krejtësisht të vetëm në sfidat që i përkasin shëndetit mendor. Nëse krahasojmë pasaj gratë nisin terapinë që me kafen që pinë me mikeshat, siç e tha Anila, dhe nëse gjendja përkeqësohet, gratë kanë më të lehtë të kërkojnë ndihmë dhe të qasen profesionistëve të shëndetit mendor. Çfarë ndodh? Nuk ka diferenca, e folëm pak më parë, statistikisht nuk ka diferenca që burrat të përjetojnë në sasi më shumë ankth se sa gratë, apo të ketë një shfaqje të çrregullimeve depresive në numër më të lartë të burrat në raport me gratë. Çfarë bën diferencën? Nëse gratë kërkojnë ndihmë dhe trajtohen që në fillesa të shfaqjes së ankthit apo depresionit, burrat nuk e bëjnë këtë gjë. Jetojnë me çrregullime të ankthit, me atake të panikut për vite me radhë. Dhe nëse një atak paniku apo çrregullimi i ankthit nuk trajtohet në kohën e duhur, i hap rrugën shfaqjes së një depresioni agresiv. Dhe sa më agresiv të jetë çrregullimi i depresionit që një burr përjeton apo dhe një grua në këtë rast, aq më të larta janë që të mbivendosen edhe mendimet suicidale. Pastaj këtu ka dhe një lloj diference. Ka një numër më të lartë të grave që tentojnë vetvrasjen, por faktikisht burra që i japin fund jetës me anë të vetvrasjes është numri edhe më i lartë, sepse mjetet që zgjedhin gratë për të kryer tentativat suicidale në raport me mjetet që zgjedhin burrat, edhe këtu ka një lloj diference. Burrat zgjedhin mjete për të dëmtuar veten, të cilat nuk lën shans që ti të ndërhysh dhe të shpëtosh, të rikuperosh në kohë të ofrosh ndihmën e tyre. Gratë zgjedhin kryesisht mjete më të lehta që nëse ti ndërhyn shpejt në kohë, ke mundësi që t'ua shpëtosh jetën. Këto janë disa e zgjedhin me qëllim, pra themi brenda thellë ndërgjegjes së tyre, ato duan që dikush t'i shpëtojë në atë moment të vështirë të jetës, përderisa nuk zgjedhin
një mënyrë aq vendimtare, po themi, sa që zgjedhin burrat në këtë rast? E para, për një grua është më e vështirë të themi të gjejë një armë dhe më e lehtë, po themi, për një burrë. Edhe mënyra se si ne kemi akses ndaj mjeteve për të vetë dëmtuar ka një lloj diferencimi këtu midis një burri dhe një gruaje. Burrat nuk mund t'ia falin vetes që të kenë atë riskun që të tentojnë për të vetë dëmtuar dhe të shpëtojnë më pas. Stigma është shumë e lartë, sepse ky presion i shoqëror që ne thamë nuk i fal që burri të jetë emocionalisht vulnerabël, dhe shumë njerëzore që burrat dhe grat janë emocionalisht vulnerabël. Ne nuk lindim me këto diferencime që unë këtu po vë në dukje. Është shoqëria që na bën presion që ne t'i përjetojmë dhe t'i veshim këto lloj diferencime për t'u përshtatur brenda roleve shoqërore që ne kemi. Dhe nëse nevojat tona emocionale janë të ngjashme, pra dhe burrat kanë nevojë të vuajnë dhe burrat kanë nevojë të ndjehen të mbështetur emocionalisht, të kërkojnë ndihmë, jo vetëm tek rrethi i tyre i afërt shoqëror, tek familja, por edhe te profesionistët e shëndetit mendor. Dhe nëse ne si anëtar të shoqërisë e legjitimojmë, mbështesim e promovojmë këtë qasje, do luftojmë një stigmë shumë të madhe dhe do ndihmojmë që burrat të menaxhojnë më lehtë dhe në formë më të shëndetshme të gjitha sfidat që i përkeqëson shëndetin e tyre mendor. Po, pyesim pak dhe Artionin, si mendon, si menaxhojnë burrat meshkujt emocionet dhe vërtet a e kamuflojnë problemet mbas të gjendjes ankthi që mund të kenë, kanë të vështirë për t'i treguar sesa gratë? Atëherë, ka diçka, në fakt mendimet që kisha unë u than nga gjithë të ftuarit këtu pak a shumë, po gjithsesi unë mendimin tim po e çoj deri në fund. Atëherë, mendoj se është shumë e vështirë pjesa në shoqërinë shqiptare, sidomos që mashkulli të shprehet për dobësitë e tij. Duke qenë se gjinia mashkullore mundohet gjithmonë që të shfaqet i fortë, i pamposhtur, kjo tepër arsye nga më ndryshmet e para për të dukur në shoqëri, sepse shoqëria sot të sulmon nëse je i dobët. E dyta, për pjesëtarët e familjes, në qoftë se në një familje shqiptare mashkulli tregohet i dobët, si mund të ndihet gruaja e tij ose fëmijët e tij? Do të thënë, është një strukturë, një mburoj që mashkulli mundohet ta ketë gjithmonë mbas supeve të tij. Dhe është e vërtetë që meshkujt shqiptar, unë personalisht kam pas ngarkesa në jetën time, të cilat nuk i kam folur me askënd. Unë jam shumë i mirë në teori, e di çfarë duhet bëj, tu arrendis me pika nga fillimi deri në fund kur ke një rast të tillë, por jam shumë i dobët në praktik për ta bërë. Është tipim. Çfarë ka penguar? Po, unë kam diçka, ta di dhe sikur nesër është dita e fundit të jetës time. Unë prapë sot do shkoj në shtëpi, do qesh, do jemi lumtur dhe do vazhdoj normalisht. Nuk dua t'i shfaq problemet e mia me askënd. I dua aq shumë personat që më rrethojnë, sa dëshira ime kryesore është t'i shoh të lumtur afër meje. Dhe kjo gjë më ndalon. E di që është problem për mua shumë. Pra ti e ke zgjedhur ta vuash me veten, situata të caktuara ti përjetosh më shumë me veten tënde se sa të zgjidhësh të diskutosh me një familjar, me një mik, po, mbase familja, se nuk do që ti bësh të ndjen keq. Po mbase, nuk e di, një shok? Një shok, po, unë kam shok, që pasi kam dëgjuar problemet e tyre, sepse unë mundohem të gjendem pranë. Unë e di se çfarë është mirë. Pavarësisht se ndoshta për veten time nuk zgjat ta bëj këtë gjë. Është problem, është kompleks, kështu e kam. Dhe kur me shokët e mi diskutoj dhe me miq për këto probleme dhe unë u them problemet që kam pas, ata gjithmonë shprehen, "O, po pse s'na ke thënë, nuk zgjedh ti shpreh problemet e mia, dobësitë e mia. Zgjedh gjithmonë që të jem ai personi tek i cili këta të gjejnë një pozitivitet, një lumturi." Kështu që po mbase edhe burrat dinë të menaxhojnë më kollaj, po shtroj një pyetje, ose më fuqishëm se gratë situatet edhe duan ti mbajnë për vete dhe mos i tregojnë për të tjerët. Dhe kjo pastaj ndikon tek gjendja e ankthit, por që zgjidhin këtë lloj mënyre. Po sepse burri është tha dhe psikologi Almeida që nuk duan tregon të nuk do ta tregoj vetë dobët. Dhe ne kemi prishmëri ndaj burrave që janë është figura kurorore, maskullore, që janë të fortë, që ti pret të zgjidhin çfarë do lloj gjëje dhe mos ti shojë mas duke qarë, se të kjo për shkak të qarjes është një tjetër dobësi që e quajmë tek meshkujt. Po, edhe kjo bën që ta akumulojnë në atë dhimbje brenda vetes, mos e shprehin dot as me miq, me shok, as me shoqe, as me psikologët, do të them pra me profesionistët, dhe kjo bën që situata më tej të përkeqësohet derisa të shkojnë atë pikë ku bilës diçka doktor ndër vite apo jo. Tani është më normale të shohim që çuna që qajnë, burra që qajnë.
edhe në media shikojmë gjithandej. Po ndoshta i shikojmë në ekranet. Faldo po thotë ndërhyra, ndoshta i shohim në ekranet, them që qajnë, ndoshta ka edhe përfitime të tjera, po në shoqëri është vështirë shumë. Shikon, nëse ne ju po ju referohemi vetëm burrave të emancipuar, burrave intelektual, po Shqipëria nuk është kjo. Shqipëria është edhe zonat rurale, ku emancipimi është në nivelin më të ulët. Dhe ata bura e shfryn komplet pjesën e stresit e gra, që dhunohen, që nuk janë në gjendje të mbrojnë veten, që të shkojnë te një psikolog, që ta flasin me dikë. Kështu që flasim për rrethana dhe kushte të ndryshme. Në fakt, pjesa e burrit dhe gruas në një marrëdhënie në çift, pyetja ime Anil ishte nëse nuk gjen, po themi, ngushëllim tek një mik, tek një familjar, po vetë burri tek gruaja e tij, tek partnerja, për të dy bashkë me doktorin, kjo pyetje, a mund të gjej atë shpatullën ku mund të qaj, i vetëm hallet e shtëpis, ato pa tjetër, por edhe atë pjesën e të mos shijuarit të jetës që po thoshtë Almeida, pra atë pjesën e të ndjerit keq në base me veten, me rrethanat, me ato fillimet që mund të ketë dikush. Pa tjetër që e flasim, po mënyra se si e transmetojnë, ke partneret e tyre, ke gratë e tyre, është e ndryshme, në shtresat ndryshme të emancipimit, të vendit ku jetojnë, ku punojnë, kështu që flasim për grupe të ndryshme, intelektuali e gjen mënyrën për të folur me një bashkëshorte intelektuale, ndërsa në zonat që sapo fola, ku dhuna është e dukshme, emancipimi është i ulët, ka qasje tjetër. A ke më të thjesht të shprehesh, të hapesh tek një mikesh, tek një motor apo tek një afër me jetës apo tek partneri? Shiko, edhe unë nuk përjashtojmë nga stresi për ditëshëm, të një jetë të ngarkuar e tjerë. Kështu që tani që më janë rritur djemët, e flasë edhe me djemët. I kam këshilltar shumë të mirë. Edhe për shkak të formimit tyre, arsimimit, edhe qasjes së tyre në jetën e përditshme. Por pa tjetër që flitet edhe me bashkëshortin. Jam dakord me ty, Anila, që thua pa tjetër ka të bëjë dhe formimi i njerëzit. Po kam përshtypjen, Almeida mund të më ndihmojë në këtë rast, gjendja e ankthit përdoren çdo njeri, pavarësisht formimit të tij. Sigurisht që mund ta menaxhojmë më kollaj, mund drejtohet një specialist më kollaj se një që mund të jetë më pak i informuar, por nuk e përjashton nga gjendja e ankthit, po nga një shkallë tjetër, nga depresioni. Edhe ka raste që vuajnë madje edhe më shumë, ne shohim personazhe të njohur publik nëpër botë që dëgjojmë ose kanë pasur edhe raste vetvrasje që mbase ne kemi thënë si ka mundësi e bëri ky këtë, se çfarë mungon këtij. Janë sidomos Ermelinda ato rastet ku depresioni shfaqet në atë formë që ne i quajmë depresioni i qeshur. Njeriu nuk tërhiqet, nuk izolohet në dukje, vazhdon të jetë i përfshirë në gjitha aktivitetet sociale, mirë po ka një shkëputje emocionale. Ti mund të marrësh pjesë në një... Po për të shoqëruar, ndjes Almeida dhe vazhdojmë, se është pikërisht rasti që the ti, edhe i aktorit për shumë Robbie Williams, i cili sidomos nëse referohen në gjithmonë shumë i qeshur edhe i papritur humbja e tij, vetvrasja. Ka një lloj diferencimi, prandaj është shumë e rëndësishme që ne të kemi një lidhje të shëndetshme emocionale me rrethin ton të ngushtë. Jo gjithmonë depresioni shfaqet në formën e dëshpërimit, izolimit social, fytyrë e trishtuar. Ka raste kur individi ka një lloj maske, qoftë edhe për mos të ngarkuar personat që ka afër, qoftë edhe për mos të dëshpëruar ata, i vë një detyrë vetes që unë nuk do ta shfaq dëshpërimin tim, nuk do ta shfaq për shkak të stigmës, nuk do ta shfaq për shkak mos të lëndoj njerëzit që kam pranë, mos të ngarkoj, mos të jashtoj streset në jetën e tyre, dhe ka raste pasaj ku merren vendime fatale pa kërkuar ndihmë. Nëse flasim pasaj për aktor të famshëm, VIP-at të Hollywood, Hollywoodit, mos të harrojmë që ka një presion shoqëror shumë herë më të lartë nga ky që ne flasim. Tendenca për të qenë i pari, sensi i garës është shumë e lartë, për të qenë në qendër të vëmendjes, krijon një presion të vazhdueshëm. Mungesa e kontratave apo mungesa e shkëlqimit të dikushëm bën që njeriu të përjetojë një lloj presioni social të ndjeti dështuar pse jo edhe të marrë dhe vendime fatale. Shumica pasaj e yjeve të Hollywoodit janë edhe përdorues të substancave të cilat krijojnë dhe disbalanca hormonale edhe çrregullime të shëndetit mendor të mirëfillta për shkak të varësisë. Prandaj dhe ne i shohim këto sjellje
dhe tentativa suicidale më të përhapura në botën e Hollywoodit. Megjithatë, nëse i kthehemi kontekstit në shoqërinë shqiptare, a flasin burrat shqiptar me gratë? Në gjykimin tim, aq sa e njohun shoqërinë shqiptare dhe për shkak të punës që bëj, burrat shqiptar e kanë shumë të vështirë të hapen emocionalisht me gratë. Pra ndajnë problemet dhe shqetësimet, po jo mënyrën se si ata ndjehen në raport me shqetësimet të caktuara. Nuk identifikojnë emocionet që përjetojnë në situata apo në problemet të caktuare, sepse burrat nuk duhet të ndjenjë dhe burrat duhet të shfaqen të fortë, siç e tham të gjithë këtu. Kjo shkakton një lloj presioni ku burri e ka shumë të vështirë të bëjë një katarsis apo dhe të përjetojë emocionet. Ne në terapi këshillojmë gjithmonë që në situata të caktuara është e rëndësishme që ne të identifikojmë se si ndihemi dhe identifikimi emocional na ndihmon që ne të bëjmë atë që quhet përpunimi i dhimbjes. Duke përpunuar dhimbjen ne bëjmë katarsis dhe mund ta rifillojmë jetën në pikën zero. Duke mos ndarë gjendjen e tyre emocionale, burrat shqiptar i privojnë vetes gjithë procesin e empatizimit, suportit social, çka përkeqëson nëse ata janë duke përjetuar angst apo depresion. Që po themi, nëse flasim për burrat shqiptar dhe referohemi pra vendit ton, që dorëzohen ose ka një lloj periudhe të jetës mbase mund quajmë moshën e mesme. Jo, varet shumë nga apo është individuale që ka njeriu mbi supët e veta. Më kujtoa një rast me që po flisim që para edhe për pandeminë. Në kohën e pandemisë, për shembull, në Itali ka patur shumë sipërmarrës italianë të cilët kanë vrarë veten sepse janë ndodhur në situatë të vështirë. Kriza financiare. Pandemia ka goditur kompani të ndryshme, të mëdha apo të vogla, të cilat në disa raste drejtuesit e tyre, pronarët e tyre nuk kanë arritur dot të përballojnë presion e madh që i shkaktohej jo vetëm humbja e të ardhurave apo të një pune që kishte ai vetë si individ, por një sipërmarrës ka në kurriz të vet, ka veten e vet, familjen e vet, njerëz të cilët punojnë me të dhe përgjithësia është vërtet shumë e madhe kur ti shikon se një sipërmarrës, unë e them për veten time, kur jeton dhe punon çdo ditë për vite të tëra me njerëz të cilët janë bashkëpunëtorët e ty më të ngushtë, bën si familja jote, dhe përgjithësia që të ndjen edhe për ata dhe për familjet e tyre, për fëmijët, për gratë, për çdo gjë që i rrethon, është goxha më e madhe. Dhe kur kompania ndodhet në një moment të vështirë, siç ka ndodhur shpesh gjatë periudhës së Covidit, ne për fat mirë e kaluam mirë, kështu që mua më keni gjallë. Për fat të keq, kanë për të shaka ka ndodhur ato raste kur nuk kanë arritur ta përballojnë dot këtë stres dhe i kanë dhënë në fund jetës në mënyrë tragjike. Dhe kjo një drejtues i cili ka përgjegjësi të tillë kaq të madhe shpesh herë zgjedh që të mos e transmetoj problemin që ka, të mos e transmetoj ato vuajtjen, ankthin, depresionin në vetvete, sepse mendon nëse unë ja transmetoj të tjerëve dhe të tjerë do të humbasin besimin tek kjo gjë që kemi krijuar bashkë dhe nga ai moment pastaj merr një sinjor tek që nuk ndalet më dhe çdo gjë që kemi krijuar përkeqësohet gjithmonë edhe më tepër. Pra drejtuesi është i detyruar, lideri është i detyruar që të jetë gjithmonë optimist dhe ti tërheq zvarr të gjithë të tjerët nga mrapa në mënyrë të tillë që të gjithë të personat atë që po krijojnë së bashku. Kjo është një përgjegjësi e zakonisht e madhe në shoqëri, sepse shoqëria sot e tillë është e ndërtuar. Dhe në fakt, shumë raste kam dëgjuar të paktën në Itali që drejtues kompanisë, pronar, sipërmarrës të ndryshëm kanë përfunduar ose kanë vrarë veten ose kanë përfunduar rrugëve si barbon pa mjetë financiare dhe të braktisur nga vetvetja dhe nga shoqëria. Doktor, momenti tani për të kaluar në publicitet, por do doja që kur të rikthehemi pastaj në pjesën tjetër, se cili të mendoj, cili do të ishte terreni më i mirë që do të dëshirojnë të gjenin tek partneri, tek i afërmi, shoku, motra, vllai, në mënyrë që të mos përfundonin në këtë rast për cilat kemi qenë duke folur deri tani. Pra, ne personalisht çfarë do donim të kishim përballë ose si do donim të na fliste dikush në mënyrë që të ishim të menaxhojmë pra. Të thjeshtë pra për ta kaluar këtë situatë, publicitet. Jemi sërish së bashku për të folur për
shëndetin mendor, jemi fokusuar kryesisht tek burrat sot, por palën pas dore patjetër edhe vajzat edhe gratë. Edhe pyetja që lashë në pjesë të parë, për ta marrë përgjigjen tani ishte, cili do të ishte terreni, doktor Sullankove edhe për gratë edhe ne ju ju bjem në qafë në një lloj forme, po si e doni terrenin ju që të hapeni një lloj forme të shëndetshme? Qofse nuk ka një grua që i bie në qafë një burr, ai burr ekzistencën e vetë konsideron si të pavlerë, kupton? Kështu që ka gjithmonë nevojë që të ketë krah edhe një grua e cila e ul me këmbë në tokë edhe pastaj ka edhe disa kërkesa që janë gjë më normale. Natyra kështu e ka bërë njeriu. Po vështirë doktor. E ul me këmbë në tokë, pastaj. Kjo janë ata që fluturojnë gjithkohë, e kupton? Më normale, Anila sikur e vështirësoi pak terrenin doktori, ëh. Gjatë kohës që ishim në reklam, më kishte çuar mesazh një zysha ime e matematikës, gjimnazit që marrë stafa, që gjerë rasin të apërshëdnes, Luba Pano, që kam menduar gjithmonë që është e vetëmja zonë që nuk mund të ketë stres. Edhe më kështë shkruajtur një mesazh shumë interesant dhe thoshte, mos haroni ambientin që na rrethon. Edhe kur je një grua apo një burr vital, që nuk mund të kesh nga kushtet e jetës, rrethanat e tjerë, nuk mund të kesh kur stres, ambientin që të rrethon, ignoranca, likësia, dashakeqësia, të imponon stresin. Pra, janë faktor që rrisin. Janë faktor që... Nuk ka njëri që nuk përjeton stres, dhe stresi ka edhe arsye të brëndshme. Individi vendos objektiva gjithmonë më të larta për të vetë realizuar, për të zhvilluar, dhe sa jemi gjallë, asnjëherë ne nuk arrim atë pikën që të themi gjendemi në fazën ideale dhe nuk kemi më kërkesa, nuk kemi më nevoja dhe nuk duam të arrim diku. Ne sa arrim një qëllim, vendosim qëllime të reja për të zhvilluar edhe më tepër. Dhe kjo bën që ne her pas here mos jemi të ngrirë këshu në fazë stagnacioni, po her pas here të përjetojmë stres, i cili nuk është gjithmonë e stres, stres dëmtues, po është edhe stres pozitiv që na ndihmon të rritemi dhe të zhvillohemi. Nuk mund ta shmangim dot, por duhet të menaxhojmë apo të drejtohemi tek specialisti ose të kërkojmë ndihmën e miqve, familjarëve. Do ishte shumë e trishtueshme nëse ekziston një qenie njerëzore që nuk përjeton fare stres, do shqetësoheshim. Stresi. Dakor, është shumë e vërtetë. Një qenie të gjallë. Po kur kalojmë në ankth, pastaj në depresion, kjo bëhet më vështirë. Diferenca është se si e interpretojmë ne stresin, e vendosim në funksion të vetes të jetës për të përmirësuar dhe për të zhvilluar, apo e përjetojmë stresin në mënyrë kaq negative sa ndjejmë që jeta jonë s'ka kuptim, ne jemi të pavlerë, fillim të zhvlerësojmë veten, fillim të zhvlerësojmë të afërmit, jetën që bëjmë, fillim të përjetojmë ankth, sepse ndjejmë që jeta po na ikën dhe ne nuk kemi zhvilluar, nuk kemi arritur objektivat që kemi dashur. Sa e vështirë është për një burrë në moshë të mesme, apo edhe për një grua, që ka patur disa objektiva në jetë të cilat për rrethana nga më të ndryshmet nuk i ka realizuar dot dhe fillon kupton që po del në pension për pak, jeta praktikisht i iku, nuk bëri asgjë me jetën e vet, asgjë që do kishte dashur të bënte dhe këtu pasaj fillon të përjetoj atë depresionin. Mbivendosim këtu dhe atë që quhet sindroma e foles bosh, faza ku fëmijët ikin, fillojnë jetën, edhe këta prindrit që janë kapur gjithmonë kanë qenë bashkë me njëri tjetrin se kanë patur qëllime të përbashkëta dhe ky qëllim i përbashkët ka qenë vetëm rritja e fëmijëve. Në momentin që këta fëmijë dalin nga foleja e shtëpisë dhe këta dy partnerë gjejnë veten shumë të distancuar me njëri tjetrin, praktikisht dy të panjohur, dy të huaj që nuk ja njohin nevojat njëri tjetrit, nuk ja njohin emocionet njëri tjetrit, fillojnë edhe ndjehen praktikisht të përhumbur, të dështuar, të palumtur. Faza e jetës pra që njeriu për të ndryshuar jetën pozitivisht. Kjo bën pasaj që të rritet niveli i anksetit. Është shumë e rëndësishme mënyra se si këtë folen që ti ke plot, se si e kultivon në vitet. Unë po ju tregoj një eksperiencën tim, unë jam djali vetëm. Dhe kur ika në Itali, jam martuar para se ti ke në Itali në 97. Po, mi vetëm. Mi vetëm. Mi vetëm, okay. Po, prindrit e mi pasi më bën mua, thanë më mirë se kaq nuk bëhet, më. Mos provojmë. Ulmi, maksimumi. Të kemi kaq, më. I mirësis. Është pronë UNESCO-s, të thotë tani. Dhe unë isha mësuar në një familje ku të gjithë bashkë në fund të fundit ku
prindrit që ndorë me fëmijet, dhe kur i ka vetë, pas një vite, gjusëm dy vitesh, mora dhe prindrit e mi. Dhe prindrit e mi jetojnë sot se familjen kam në Romë, jetojnë afër familjes time, 500 metra janë, dhe takomi çdo ditë atje. Dhe fëmijet e mi janë edukuar, i kemi rritur me këto frymën e lidhjes me familjen, me gjyshrit, do të thënë gjyshrit ata i kanë rritur dhe i kanë edukuar atje në mes të Romës, në mes të Italisë. Dhe edukata që kam dhënë edhe fëmijëve të mi është gjithmonë janë përpjekur që ata të qëndrojnë të lidhur, të mos largohen larg. I me biti kur më thoshë unë do të shkoj të studioj në Amerikë. Jo, ke për studiuar në Romë, më thoshë unë se unë të dua këtu. Po çka se ti doktor ke zgjedhur vet largosh, e morë familjen me vete. Vajtë të të po ti kemi, po ti kemi i me bina në Amerikë nuk është se më merë me vete mua, do thënë edhe unë nuk kam ndërmën të shkoj në Amerikë. Po mirë, ajo ka jetën e saj. Ka zhjetur një mënyrë për shpëtuar nga angthi i moshës, si se i pa të gjithë me ida. Shiko, atëherë, është një këndë vështrim, është egoist apo altruist i vetë vetës, i eksistencës e njëri se cilët për neshë. Dhe për ju, si mendonë? Kemi Robinson Crusoe, që kam jetën time dhe pojetoj në një ishull dhe nuk me intereson fare se qëfarë jeton. Dhe nga halli i shkreti se përti. Po dhe aji qëfarë bërë, doktor? Mori një kukull aty edhe fliste se kene bërë për të sotë të gjithë një majmurën tje edhe... Të hapim telefonatat, presim mendimin të lëshikuesve, si mendojnë për temën, apo përjetojnë më shumë ankth gratë apo burrat. A mund të bëj një ndërhyrje pritshmëritë që kanë prindrit për të jetuar bashkë me fëmijët e tyre? Sidomos në familjet shqiptare ka qenë një fazë shumë tranzitore ku të rinjt duan të shkëputen dhe gjenden me prindër që nuk janë gati që t'i lëshojnë ata, duke bërë shumë konfliktual procesin e shkëputjes. Detyra e prindrit cila është? Detyra e prindrit është që të jetë aty në çdo herë që fëmia ka nevojë, t'i japë suport emocional dhe ta ushqej atë që të fluturojë me krahët e veta. Dhe në çdo rast ku fëmia ndjehet i pasigurt mund të kthehet për të fuqizuar në folezën e tij, po prapë të marrë krahët edhe të fluturojë. Kjo gjë nuk ky lloj procesi është kaq i shëndetshëm sa nuk i bën prindrit të ndjehen të braktisur të lëm pas dore nëse ndodh në të tillë formë. Ama nëse të rinjt shkëputen në mënyrë agresive të dhunshme sepse kanë përballë prindër që nuk janë gati të jetojnë pa ata, që ndjejnë jetën e tyre krejtësisht të pakuptimt nëse fëmia nuk është brenda në familje, kjo e bën shumë konfliktual procesin e shkëputjes. Po flasim për është një borxh që duhet kthyer. Për çfarë i sjellim po njërë natë në medalje? I sjellim fëmijët në jetë për të na kthyer borxhet apo i sjellim fëmijët në jetë sepse ne duam të gëzojmë procesin e prindërimit? Unë jam e sigurt që nëse ne i rrisim fëmijët pak të peshën e borxheve do na duan më shumë dhe do na gjenden pranë formës së ndërtimit. Është një borxh shpirtëror, nuk është borxh ekonomik, ka kuptim të kuptosh. Shpirtëror po flisja dhe unë. Pra është një ndërveprim i të dyja anëve. Një fëmijë kur është i vogël, prindi lë kokën për fëmijën, por edhe fëmia lë kokën për prindin. E njëjta gjë ndodh edhe me kalimin e viteve në qoftë se kjo frymë dhe kjo edukatë ushqehet. Për qofse ushqehet fryma edukata, rritu, ik, kryo të krahët e tua, fluturo, dhe pasë dikush të qëllom në elastik, bjerë në sheshe këto përsërit e kun. Jo, do të përmendimin tim, jo, nuk ka gjë më të bukur se sa familja, kur ti atë fëmin e ke për para syve, s'po them në shtëpinë tënde, por në qytetin tënde, laqen tënde, në vëndin tënde. Kurse kjo rritja krave që të shkojmë të fluturojmë në për Australi edhe në për Amerikë, sepse ka mjetën time dhe do të shkojmë do të bëja në dej dhe wow, sa bukur këto krave të mija që cila rask, tra la la. Doktor, po dhe përdoja ju a një herë jetën vetë, njësë si kurse të ju, po kemi kaluar pak nga tema, për do temë shumë e bukur dhe kjo për të rikëthyrë në basë e një herë tjetër këtë pjesën e krahave të fëmive, por të ngelemi pak të këpjesa kur ikja ose të kë arsyet të cilat mund të qojnë pra në një angth apo në një depresion, së të mos të këmeshku dhe dojtë përse pak Almeride nëse ka në një studim, por masat e doktorën se në këtë fushë është, nëse menopauza, andropauza kërësirë, se për menopauza dhe ne kemi folur shumë, mund të ndikoj në rritje në niveleve të stresit apo pra ndryshimi hormonal? Qëfar është andropauza si proces? Andropauza si proces është momenti kur burri ndjehet i pa fuqishëm fizikisht në rast se ka një lloj impotence seksuale që
e shoqëron këtë fazë të jetës vetë. Ndjeti pa fuqishëm ekonomikisht në kuptimin që nuk ka arritur ato objektiva ku ka projektuar dikur vete në të ardhmen dhe kur gjendet këtu dhe tani tek ajo e ardhme që ka projektuar dikur nuk i përputhen pritshmërit, praktikisht fillon të ndjeti pa fuqishëm dhe ndjenja e pa fuqish na bën të ndjehemi në thelb të pasuksesshëm, fillojmë pasaj ta zhvlerësojmë veten dhe njeriu në momentin që zhvlerëson veten nuk ka më dashuri për të dhënë as për të tjerët përreth, nuk di të jetë versioni më i mirë i vetes për të suportuar edhe për të qenë aty në mënyrë aktive. Kjo e bën pasaj që andropauza të jetë një proces shumë i vështirë. Ta përjetoj pasaj edhe ikje në fëmijëve dhe me ikje në fëmijëve nuk isha parasysh të shkojnë fëmijët në një kontinent dhe t'i bëj një telefonat njëherë në vit të prindërve. Nuk ishte ky mesazhi që unë po jepja, po daljen e fëmijëve të marrin krahët e tyre, të ndërtojnë familjen e tyre dhe ta jetojnë jetën sipas nevojave që fëmijët kanë dhe jo sipas pritshmërive që prindrit kanë se si duhet ta jetojnë fëmijët jetën e tyre. Dhe këtu ka një lloj diferencimi. Nëse prindi fillon të përjetojë këtë depresionin se ndjen që nuk është më vendimarës në jetën e fëmijës së vet, kjo ndodh sepse ky prind po ndjen që është i dështuar në jetën e tij, që nuk ka qenë një profesionist i suksesshëm, që nuk ka qenë një bashkëshort i suksesshëm mbi të gjitha, dhe kur fëmijët ikin gjendet përballë me një partnere që apo dhe anasjelltas, gruaja ka përballë një burr që praktikisht nuk e do, nuk e njeh, janë të ndryshëm, kanë ndryshuar në dy drejtime të ndryshme pra, në jetën e tyre. Pra një stadi i jetës që shtohet më shumë ankthi. Shtohet më shumë ankthi. Pyesin Artionin, duke qenë se është një gatërin që detyrohet në basë një farë mënyrë dhe të largohet shpesh nga familja. Si ke përjetuar, të ka kryuar dhe ty në basë, na të regove një moment situatat të ankthit, po mendon që shtohet niveli ankthit, si të me shkujtore të femrat? Doja ta lidhja pak në fakt me gozën, që nuk mendoj se është e drejt, deri diku ajo që tha pra arsyen e vetme, sepse nuk mendoj se në këtë bot ka prindër, që mërziten në moment që nuk sundojnë më dhe nuk marrin dot vendime mbi fëmijët e tyre. Nuk të do askush më shumë në këtë botë se sa prindi, sa për këtë pjesën që them parë. Ndërsa, për sa i përket pjesës, si? Nuk tha që nuk jo, tha që prindrit deri diku ndjen keq, tha, kur ata me gjendjen e tyre emocionale nuk marrin dot vendime dhe fëmia deri diku largohet që u del nga dora dhe nga kontrolli. Ka raste thashë kur ndodh po, kjo, nuk thash që në të gjithë. Janë studime, por megjithatë unë mbaj përgjegjësinë për atë që çfarë në çfarë pjesë atëherë, se si e them, mendoj se kjo ishte logjika. Dhe tjetër, është fakti që unë vetë kam jetuar jashtë në fakt. Jam rritur në një familje me 4 fëmijë, midis nesh kam bizotruar gjithmonë dashuria, dhe është e vërtet që tha doktori që është një borx shpirtëror, nuk është një borx as ekonomik dhe as një borx i shkruar dhe... Dhe dija këtu se Almida analizoj këtë. Prindrit përjetojnë pra angst. Po. Dhe të ndalesha dhe ti duke qënë se ideali ri, the dhe shkëputje me familjen, a përjeton angst dhe një ri që shkëputet, dhe më në rritet nivelli angstit, stresit, depresionit, ka raste... Atëherë, unë mendoj se unë mund të flas në këndvështrimin, unë mund të flas në këndvështrimin tim personal. Si që nisa dhe pëthoja, që unë jam rritë një familje me shumë dashuri, pa. Normalisht distanca është ajo që ndjenjë të dyja palët. Unë kam provuar të jetoj jashtë, kam jetuar për disa vite, kam studuar dhe më pas jam këthyrë në vendin tim. Ajo qëfar më jep mua, kënajsi, është gjendja shpirtërore më shumë se sa ekonomike. Pra ndaj njerëzit, shpesh gjendje në probleme shumë të mëdha, në ankth, në stres, sepse qëllimi jetës syre është gjendja financiare. Do të thënë njeriu kërkon gjithmonë më të mirën, kërkon gjithmonë më shumë, kap qëllimin e parë, kërkon të dytin, por duke marrë qëllimet me radhë, humbë sensin e jetës. Pra ndaj njeriu duhet jetë realist dhe me atë që ka. Unë kam prindri që dikush nuk i ka. Kjo është diçka shumë e çmuar, që unë e vlerësoj sa kam. Pse ta vlerësoj kur kjo gjithë më ketë ikur? Me thënë, është diçka që fëmijët e vuajnë, por të jesh afër familjes, mendoj se është gjëja më e bukur në këtë botë, të krijosh të ardhmen tënde afër familjes, si thaa doktori që dua ta kem fëmin aty në Rom, të jetë afër, është diçka shumë e bukur. Unë e mendoj të tillë. Ati e bëjmë një mesazh shumë të bukur, se do të marr një vjet të marr një të tregoj një shembull. Di çfarë ndodh me prindin në kur vjen ajo periudha e andropauzës apo edhe të menopauzës, e pak rëndësi ka është mashkull apo femër. Ka gjithmonë këto probleme të e shëndetit. Me kalimin e viteve, problemet e shëndetit shtojnë gjithmonë më tepër. Duke qenë se ka fëmijë dhe sidomos kur i ka larg, nuk u thot as edhe një gjë fëmijëve. Saktë. E ruan. Sepse s'do që ta shqetësoj fëmijën, s'do që ta mërzis fëmijën, s'do që ta bezdis fëmijën.
sidomos kur janë larg, sepse kur janë afër fëmia e kupton. E kupton vetë, do të thënë që ky ka një çka një problem. Dhe kur janë larg, çfarë ndodh? Një problem shëndetësor përkeqësohet më tepër. Kalon edhe në problem mendor. Kjo gjë, sepse përveç faktit që prindi e ndjen veten të vetmuar apo të braktisur, por ka edhe probleme fizike shëndetësore tashmë të cilat i rëndojnë edhe anën psikologjike. Kjo bën që këta njerëz të rëndojnë në mënyrë komplekse ekzistencën e tyre. Kur i ke afër njerëz të cilët të mirë kuptojnë dhe të duan, pra do të thënë pyetja që parë ishte që si mund të shkarkohet ky stresi në vetvete. E di si shkarkohet me njerëzit që të mirë kuptojnë. Pra njerëzit të cilët të duan më tepër dhe të mirë kuptojnë, të rrinë të dëgjojnë kur ti ke një problem. E si puna saj gotës që po mbush, çik duhet zbrazur, ndryshe derdhet vetëm në mënyrë të hallakatur. Dhe kur si ke ata njerëz që të do, nuk i ke afër, ti e përjeton gjithmonë më keq situatën tënde mendore. Diskutojmë pak se si mund të shkarkohemi nga stresi, të marrim atë energjinë e mirë. Në pjesën e fundit të programit do kemi mundësinë për të ndarë edhe këtë mendim me gjithë ftuarët tanë. Shkojmë në publicitet. Është vërtet. Me rikthyer së bashku në kanal ka marr tani ky diskutimi që mendoj dhe propozoj që ta sjellim sërish herë tjetër të pjesën e krahëve të fëmijëve që ikin nga shtëpia. Anila Lambashk. Mosha ime i përket target grupit me menon dhe antron. Dhe e folëm dhe me psikologen, para se të fillon të emisioni, që kjo periudh e jetës nuk shfaqet në mënyrat të ndryshme në familje të ndryshme. Edhe mua më ka ikur djali jashtë vëndit, ka kryuar familjen e ti, por unë tani kam qetësinë më të madhe shpirtërore, se sa në një periudh kur përpiqeshim, angazhoheshim, stresoheshim për t'i shkolluar, për t'i nxjerrë në jetë. Edhe pra, nuk do të thotë që ajo largësia e fëmijëve krijon atë problemin e madh që ne jemi të stresuar sepse nuk na vjen një telefonat për ditë, që nuk kemi atë shprehjen e dashurisë ose mirëmëngjesin dhe natën e mirë të mbrëmjes. Përkundrazi, realizimi i fëmijëve sjell një qetësi shpirtërore për familjen, për prindrit. Se si jetojmë në jetën është sigurisht prap një përpjekje e jona në moshën që kemi, në kushtet që jemi, me ose fëmit larg. Pra kjo nuk është një problem stresi. Kjo është një e përditshme e jetës së njeriu. Si në qovë se i një fazë stresuse, ose mund të mendosh i një fazë angthi, si mendonë ti, si mund të dalësh nga kjo gjendje? Çfar bën dhe çfarë mendon se është gjithë jote e më mirë për të ta menaxhuar më kollaj këtë situatë? Ideale do ishte psikologu, por ne nuk e kemi kulturën e psikologu. Ta themi ashtu siç është. Në shumë raste na duket dhe kështu si një problem i madh që duhet shkojmë ke psikologu sikur kemi. Po sërisht janë ndërgjegjësuar njerëzit, mund të themi që sigurisht, sidomos moshat e reja. Seanca. E ndjekin, këshillohen, sepse i shohim dhe në përkëto rritet sociale që e kërkojmë psikologun, dhe kur shohim këto emisione të reality, të gjithë kërkojnë psikologun në momente dhe kushtet. Nga një fjalë të fundit, çfarë do bëjë nëse një situatë ankthi? Si do zgjidhje, si mendon? Tani që je i qetë. Tani që jam i qetë, unë kam thënë se si kam mënyrën time, po do mundojmë të fusë në teori dhe në praktik këto që dëgjova sot, se jo dhe mendimin e një psikologu. Doktor, çfarë bën kur jeni në situatë ankthi, nëse do gjendeshe? Se jemi në fund fare. Preferoj të rrethohem me njerëz të mirë, të cilët më largojnë stresin edhe ankth nuk më ndodh në gjë. Kjo është terapia. Po më largojnë stresin. Kjo është terapia. Almeida, çfarë dëshiron? Drejtoni te njerëzit e zemrës nëse janë aty për t'ju fuqizuar dhe tek profesionistët e shëndetit mendor. Faleminderit. Është mesazhi. Dhe ulni kërkesat për burrat dhe djemt që të mos përjetojnë atë ankthin e madh. Jo, realist, do ishte. Mos i bilim fjalë. Edhe mos i shqetësoni. Mos i bilim. Se ti ke reagjuar tani në fund. Jo. Faleminderit. Bashkëpunim, sa më shumë. Ditën e mbarë. Jemi nesër.